Surja, El Enfal, Medinase, 75 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. Të pyesin ty, o Muhammed, për plaçkën e luftës. Thuaj, plaçka e luftës i përket Allahut dhe të dërguarit. Prandaj friksojuni Allahut, rregulloni marrëdhëniet midis jush dhe bindjuni Allahut dhe të dërguarit të tij, nëse jeni besimtar të vërtet. Besimtar të vërtet janë vetëm ata zemrat e të cilve kur përmendet Allahu, fërglojnë, dhe kur u lexohen shpalljet e tij, u forcohet besimi dhe vetëm te Zoti i tyre mbështeten. Ata që falin namazin dhe japin prej asaj që ne ua kemi dhënë. Një mend, ata janë besimtar të vërtet. Ata do të kenë shkallë për nderimit e Zoti i tyre, falje dhe furnizim bujar në xhenet. Zoti yt, të nxorri nga shtëpia jote për të luftuar për të vërtetën, edhe pse kjo nuk i pëlqeu një grupi prej besimtarve. Ata polemizojnë me ty për të vërtetën, luftën, e cila u ishte bërë qartë, sikur të ishin duke u çuar drejt vdekjes së sigurt. Allahu ju premtoi fitoren mbi njërin prej dy grupeve, që ai të ishte i juaj. Ju dëshironit që grupi i pa armatosur të ishte i juaj, ndërsa Allahu dëshironte të përmbushte premtimin e tij dhe t'u zhdukte rrënjët mohuesve, për ta bërë të vërtetën Islamin nga dhënjuese dhe për ta zhdukur të pavërtetën, edhe pse keqbërësit e pa fe e urrejnë këtë. Ju kërkuat ndihmë nga Zoti juaj, e ai ju përgjigj. Unë do t'ju ndihmoj me 1000 engjëj, të cilët do të vinë njëri pas tjetrit. Allahu e bëri këtë fitore si lajm të mirë, që të qetësohen zemrat tuaja me të. Fitorja vjen vetëm nga Allahu. Me të vërtet, Allahu është i plotfuqishëm dhe i urt. Ai bëri që ju të koteni në gjumë të lehtë si shenjë sigurie nga ana e tij, dhe lëshoi nga qielli shi për t'ju pastruar nëpërmjet atij, për të larguar nga ju ndyrsinë e djallit dhe për t'i forcuar zemrat tuaja dhe këmbët. Kujto, o Muhammed, kur Zoti yt i frumzoi engjëjt. Unë jam me ju, andaj forcojini ata që besojnë. Unë do të shtije frikë në zemrat e mohuesve, andaj goditini në qafë dhe në të gjithë gishtërinjit. Ne i dënuam kështu sepse ata dolën kundër Allahut dhe të dërguarit të tij. Kushdo që del kundër Allahut dhe të dërguarit të tij, ta di se Allahu është ndëshkues i ashpër. Ne u tham atyre, ky është ndëshkimi, provojeni atë, dënimi i zjarrit i pret mohuesit. O besimtar, kur të ndeshni ushtrit e jo besimtarve në betej, mos u aktheni shpinën. Cili do që u akthen shpinën atë dit, përveç ati që tërhiqet me qëllim që të sulmoj për sëri, ose për të bashkuar me një grup tjetër, do të shkaktoj zemrimin e Allahut dhe do të ketë si stre xhehenemin. E sa fundi keq është ky. Sigurisht, nuk ishit ju që i vrat ata, por i vrau Allahu. Kur gjuaje, nuk ishe ti Muhammed që gjuaje, por ishte Allahu ai që gjuante, me qëllim që t'u bënte besimtarve një dhuratë bukur. Vërtet, Allahu dëgjon dhe di çdo gjë. Kështu ka ndodhur, dhe dijeni se Allahu i dobëson dredhit e mohuesve. Nëse ju, jo besimtar Mekas, kërkuat fitore dhe gjykim prej Allahut, ja tek erdhi fitorja kundër jush. Por, nëse tërhiqeni nga mohimi dhe lufta kundër të dërguarit, kjo do të jetë për ju shumë më e dobishme. Nëse ktheheni në luft, edhe ne do të kthehemi në ndihmë të besimtarve. Forca tuaja nuk do t'ju bëjnë asnjë dobi,
sa do të jenë të shumëta në numër, sepse Allahu është në besimtarët. O besimtar, bindjuni Allahut dhe të dërguarit të tij, dhe mos ja ktheni shpinën, ndërkohë që e dëgjoni të vërtetën. Mos u bëni si ata që thonë, dëgjojmë, por nuk ja vën veshin. Krijesat më të këqija para Allahut janë ato që janë shurdhe dhe memece ndaj së vërtetës e që nuk han arsye. Sikur Allahu të dinte ndonjë të mirë tek ata, ai do t'ju ajepte dëgjimin, por edhe sikur t'i bënte të dëgjonin, ata do të shmangeshin dhe do të largoheshin nga besimi. O besimtar, bindjuni Allahut dhe të dërguarit, kur ju thërret drejt asaj që ju jep jetë. Dhe ta dini se Allahu ndërhyn midis njeriut dhe zemrës së tij, dhe se tek ai do të mblidheni të gjithë. Ruajuni nga tërresave, të cilat nuk i godasin vetëm ata që bëjnë keq. Dhe ta dini se Allahu dënon ashpër. Dhe kujtohuni kur ishit pak në numër, ishit dobët në tokë, e kishit frikë se njerëzit, mos besimtarët, do t'ju glabëronin. Ai ju strehoi dhe ju forcoi me ndihmën e tij, e ju dha shumë të mira që ju ta falenderoni. O besimtar, mos e tradhëtoni Allahun dhe të dërguarin, e mos i tradhëtoni amanetet me vetëdije. Ta dini se pasuria juaj dhe fëmijët tuaj janë vetëm sprovë, dhe se vetëm tek Allahu është shpërblimi i madh. O besimtar, nëse i friksoheni Allahut, ai do t'ju jap aftësinë e të gjykuarit drejt, do t'ju liroj nga gjunahet tuaja dhe do t'ju fal. Allahu zotron mirësi të madhe. Kujto kur mohuesit komplotonin kundër teje për të të burgosur, vrar ose dëbuar. Ata bënin kurthe, por edhe Allahu ngrinte kurthe kundër tyre. Allahu është planifikuesi më i mirë. Kur atyre u lexohen shpalljet tona, ata thonë: ne i kemi dëgjuar, po të duam, edhe ne do të thoshim diçka të ngjashme. Këto nuk janë kurgjë, përveç se pralla të të lashtëve. Kujtoje gjithashtu, kur ata thanë: Zoti ynë, nëse ky Kur'an është e vërteta e zbritur prej teje, atëherë lësho mbi ne shi gurësh nga qielli, ose dërgona një ndëshkim të dhembshëm. Por Allahu nuk do t'i ndëshkonde ata përderisa ti ishe në mesin e tyre, dhe Allahu nuk do t'i ndëshkoj ata përderisa ata i kërkojnë falje atij. E përse të mos i dënoj Allahu kur ata e pengojnë vizitën në shtëpinë e shenjtë Qabe, edhe pse ata nuk janë kujdestar të saj? Kujdestar të saj janë vetëm ata që i frikësohen Allahut, por shumica e tyre nuk e din. Lutja e tyre në shtëpinë e shenjtë ishte vetëm me fërshëllima dhe rrahjeduarsh. Prandaj atyre do t'u thuhet: provojeni ndëshkimin, pasi kur nuk besuat. Në të vërtet, jo besimtarët e shpenzojnë pasurinë e tyre për t'i penguar njerëzit nga rruga e Allahut. Ata do t'a shpenzojnë atë, por në fund ajo do të jetë vetëm dëshpërim për ta, sepse do të jenë të mundur. Ata që nuk besojnë, në xhehenem do të tubohen, që Allahu të veçojë të keqin nga i miri, të këqijt t'i palos njërin mbi tjetrin, e të gjithë t'i hedhë në xhehenem. Këta me të vërtet janë të humbur. Thua ju atyre që nuk besojnë: nëse largohen nga mosbesimi, do t'u falet e kaluara, e nëse kthehen në mosbesim, atëherë dënimi i popujve të mëparshëm është paralajmërim për ta. Luftoni kundër tyre derisa të zhduket idhujtaria dhe derisa të mbetet vetëm feja e Allahut. Nëse ata
heqin dorë prej mohimit, Allahu i sheh punët e tyre. Por, nëse ata kthejnë shpinën, dijeni se Allahu është mbrojtësi juaj, ai është mbrojtës dhe mbështetës i mrekullueshëm. Ta dini se çfarëdo që të fitoni si plaçk lufte, një e pesta i takon Allahut, të dërguarit dhe farefisit të tij, jetimëve, të varfërve dhe udhëtarit që ka ngelur në rrugë. Nëse besoni në Allahun dhe në atë që ja kemi shpallur robit ton në ditën e fitores, luftën e Bedrit, atë ditë kur u ndeshën dy ushtrit, vërtet, Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Kur ju ishit në bregun e afërt të luginës, ata ndodheshin në bregun e largët, ndërsa karvani poshtë jush. Edhe si kur ti kishit lënë takim njëri tjetrit, nuk do të ishit pajtuar për kohën e ndeshjes. Por Allahu e përmbushi atë ngjarje që ishte e caktuar, me qëllim që kush duhej të vdiste me prova të qarta, dhe kush duhej të mbetej gjallë, të jetonte me prova të qarta. Vërtet Allahu i dëgjon të gjitha dhe di çdo gjë. Kujto kur Allahu të tregoj në ëndër se ata janë pak. Sikur të tregonte se ishin shumë, ju do të humbisnit guximin dhe do të grindeshit për atë çështje. Por Allahu ju shpëtoi. Ai e di se çfarë keni në zemrat tuaja. Kur u përballët me armikun, ai u shfaqi ata në sy tuaj sikur ishin pak, ndërsa juve ju bëri të dukeshit pak në sytë e atyre, për të përmbushur atë që ishte caktuar. Tek Allahu kthehen të gjitha çështjet. O besimtar, kur të ndesheni me ndonjë forcë armike, qëndroni të patundur dhe përmendni shumë Allahun që të fitoni. Bindjuni Allahut dhe të dërguarit të tij, dhe mos u grindni ndërmjet jush, sepse do të humbni guximin e do t'ju lërë fuqia. Bëhuni të durueshëm, se Allahu me të vërtet është me të durueshmit. Mos u bëni si ata jo besimtarët e Mekës, që dolën nga shtëpitë e tyre me mendje madhësi e për sy e faqe të botës, duke dashur t'i pengojnë njerëzit nga rruga e Allahut. Allahu e di mirë çfarë punojnë ata. Djalli u azbukuroi atyre veprat e këqija dhe u tha: "Askush në botë nuk do t'ju mund sot, dhe unë jam mbrojtësi juaj." Mirë po kur u ndeshën dy ushtrit me engjëjt për krah besimtarve, ai u kthye nga thembrat e tij dhe u tha jo besimtarve: "Unë nuk kam të bëj me ju. Unë shoh atë që ju nuk e shihni dhe i friksohem Allahut, sepse Allahu ndëshkon ashpër." Hipokritët dhe ata që kishin sëmundje, dyshim në zemrat e veta, thoshin: "Këta i ka mashtruar feja e tyre." Por ai që mbështetet tek Allahu, me të vërtet do ta gjejë atë të plot fuqishëm dhe të urt. Si kur të shihje se si engjit u amarin shpirtrat mohuesve, i godasin ata në fytyrë dhe shpinë duke u thënë: "Shioni dënimin e zjarrit. Kjo është për shkak të asaj që keni bërë me duart tuaja, sepse Allahu nuk është i padrejt me robrit e vet." Kështu u ndodhi edhe i thtarve të faraonit, edhe atyre që kanë qenë para tyre. Ata i mohuan shpalljet e Allahut dhe ai i dënoi për shkak të gjunaheve të tyre. Me të vërtet, Allahu është i fuqishëm dhe ndëshkon ashpër. Kjo ndodh se Allahu nuk ja ndryshon kur një mirësi që ja ka dhënë një populli, derisa ata të ndryshojnë atë që kanë në veten e tyre. Vërtet, Allahu dëgjon dhe di gjithçka. Sjelljet e jo besimtarve të Mekës ngjajnë me sjelljet e ithtarve të faraonit dhe të tjerëve që jetuan para tyre. Ata i përgënjeshtruan shpalljet e Zotit të tyre, dhe kështu ne i shkatëruam për shkak të gjunaheve të tyre, ndërsa ithtarët e faraonit i fundosëm. Të gjithata ishin keqbërës.
krijesat më të këqija tek Allahu janë ata që mohojnë dhe që nuk do të besojnë. Janë ata me të cilët ke bërë marrëveshje, por që çdo herë e shkelin atë dhe nuk i friksohen Allahut. Nëse ti i ndesh ata në luftë, shpartaloi që të vënë mend ata që vijnë pas tyre. Nëse ke frikë se ndonjë fis e thyen besën, edhe ti prishja marrëveshjen me të njëjtën mënyrë, sepse Allahu nuk i do ata që tradhëtojnë. Le të mos mendojnë kurse si ata që nuk besojnë se do të fitojnë, sepse nuk mund të na pengojnë. Përgatisni kundër tyre kuaj dhe forcë për luftë, sa të mundni, që të tmerroni armikun e Allahut dhe armikun tuaj, si dhe të tjerë përveç tyre, të cilët ju nuk i njihni, por që Allahu i njeh. Çfarëdo që të shpenzoni në rrugën e Allahut, do t'ju shpërblehet dhe nuk do t'ju bëhet pa drejtësi. Nëse ata shfaqin prirje për paqe, atëherë edhe ti ano nga ajo dhe mbështetu tek Allahu, sepse vërtet ai dëgjon dhe di gjithçka. Por nëse ata synojnë të të mashtrojnë, të mjafton Allahu si mbrojtës. Ai të ka forcuar me ndihmën e tij dhe me besimtarët, duke i bashkuar zemrat e tyre si një zemër e vetme. Sikur të shpenzoje tër pasurinë që gjendet në tokë, nuk do të mund t'i bashkoje zemrat e tyre, por Allahu i bashkoj ato. Ai është vërtet i plot fuqishëm dhe i urt. O profet, Allahu të mjafton ty dhe besimtarve që të pasojnë. O profet, jepu zemër e nxiti besimtarët për luftë. Nëse mes jush gjenden 20 të qëndrueshëm, ata do të mundin 200 mohues. E nëse nga ju janë 100 të qëndrueshëm, ata do të mundin 1000 mohues, sepse ata janë njerëz që nuk kuptojnë. Tani Allahu ju ka lehtësuar ju, nga që ai e di se keni dobësi. Kështu, nëse ka prej jush 100 të qëndrueshëm, ata do të mundin 200 mohues, dhe nëse nga ju janë 1000 të qëndrueshëm, me vullnetin e Allahut, ata do të mundin 2000 mohues. Allahu është me të qëndrueshmit. Asnjë profet s'ka të drejt të ketë rob për vete, derisa të arrijë fitore të plot në tokë. Ju dëshironi të mirat kalimtare të kësaj bote, kurse Allahu dëshiron botën tjetër. Allahu është i plot fuqishëm dhe i urtë. Sikur të mos ishin urdhërimet e mëparshme të Allahut për lejimin e plaçkës së luftës, do t'ju godiste një dënim i madh për atë që keni marrë. Gëzojeni plaçkën e luftës që keni fituar si gjë të lejueshme dhe të mirë, dhe friksojuni Allahut. Vërtet Allahu është falës e mëshirë plot. O profet, thua ju robërve që gjenden në duar tuaja, nëse Allahu gjen mirësi në zemrat tuaja, do t'ju jap diçka edhe më të mirë nga ajo që ju është marrë dhe do t'ju falë, se Allahu është falës dhe mëshirë plot. E nëse ata duan të të tradhëtojnë, dije se më parë kanë tradhëtuar Allahun dhe prandaj ai ta mundësoj ty fitoren ndaj tyre. Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Vërtet, ata që besuan dhe mërguan për hir të besimit, e më pas luftuan me pasurinë dhe jetën e tyre në rrugën e Allahut, dhe ata që u dhan strehim e i ndihmuan, janë miq e mbrojtës për njëri tjetrin. Por ata që besojnë e që nuk kanë mërguar, nuk të kërkohet ti mbrosh derisa të mërgojnë. E nëse ju luten që ti ndihmoni për çështjen e fesë, atëherë jeni të detyruar t'u dilni në ndihmë, përveç se kur ju duhet të luftoni kundër një populli me të cilin keni marrëveshje. Allahu e sheh mirë
atë që veproni. Kurse ju besimtarët janë miq e mbrojtës të njëri tjetrit. Nëse nuk veproni ashtu si që jeni urdhëruar, do të bëhet ngatërres dhe shkatërim i madh në tokë. Ata që besojnë, mërgojnë, e luftojnë për çështjen e Allahut, dhe ata që u japin strehim atyre e i ndihmojnë, pa dyshim janë besimtar të vërtet. Për ta ka falje dhe shpërblim bujar. Edhe ata që u bën besimtar më vonë, që mërguan dhe luftuan bashk me ju, janë vëlezëri tuaj. Ndonë se si pas librit të Allahut, besimtarët që kanë lidhje fare fisnore janë më të afërt për njëri tjetrin në ndarjen e trashëgimisë. Me të vërtet, Allahu është i dijshëm për çdo gjë.